Dhe patjetër si çdo të premte do të ndjekim tani përmbledhjen e javës me më të mirat, personazhet dhe temat që keni parë në vizionin e pasdites. Ndjekim insertin, shihemi të hënën, kaloni një fundjavë të bukur. Mirupafshim. Challenge është në fakt një sfidë në të cilën personazhet kanë vetëm 5 minuta në dispozicion për të zgjedhur 5 tituj librash. Mirë se erdhën në Bookland. Po ta fitoj këtë sfidën, është e sigurt. Uf, jo, ç'pun kam të lësia shqiptare, fillova un tani të ngatrohem këtu. Edhe 2 minuta kohë, edhe 2 minuta kohë. Nuk më kanë torturuar asnjëherë më shumë se sa sot. S'po dia nga t'ja nisja, ata nisja me periudhë kohore, ata nisja me kujtime dhe vendosa të bëj një rrëmuj për të treguar një histori të vogël për secilin prej tyre. Një çift që kanë zgjedhur Shqipërinë dhe kanë vendosur në fakt të lënë vendet e tyre për katës për të jetuar në Vlorë. Ai është italian, ajo është nga Peruja. Ja pra, një dasmë këtu zgjat një javë. Dhe kjo na pëlqen, sepse do të ishte një javë mrekullueshme. Quindi e kemi menduar, a nuk do të ishte mirë të bënim një festë të madhe, por ndoshta një javë shumë gjatë. Teknikisht nuk di më se si organizohet një javë. Por me shumë mundësi, le të themi që në fillim doni të bënim diçka të vogël, por këtu nuk bëhet një dasmë intime. Duhet vërtet të festosh sepse do ftosh kolegët e punës. Dhe po ua them tani, kështu do e festojmë. Vitin tjetër kemi vendosur të martohemi, kemi gjetur dhe vendin. Do bëjmë një dasëm të madhe. Në të kundërt, më falë, çfarë lonjatësh do jemi? Grace Medina është fotografe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që para disa kohësh ka qenë në Shqipëri për të dokumentuar nga afër kostumet popullore shqiptare. Ka kaq shumë detaje mbi to, duke filluar nga bizhuterit, shamit e kokës, rripat e belit, vathët. Kam tentuar që në çdo foto t'i përafrohem mënyrën se si do të ishte kostumi origjinal. E vetmja gjë që më mungonte ishin këpucët. Nuk i kishim në pjesën më të madhe këpucët origjinale. Më pëlqejnë të gjitha detajet e realizuara me dorë në ato veshje. Jemi në pritje të konkursit të bukurisë Miss Universe Albania and Kosovo 2021 që në fakt do të finalizohet me datë 8 dhe 9 korrik. Janë shkolla që kanë disiplinë shumë të mirë dhe që i mësojnë vajzat dhe mendoj që humbje nuk ka asnjëherë. Dhe nëse nuk marrin kurorën, ka vetëm fitim. Njësoj sikur diplomatët e shtetit në politike, në profesionet e tjera, ashtu është edhe misë, një përfaqësuese. Miset mund të rinë me një mollë gjithë ditën. Yes. Është shumë e vërtet, kjo gjë. Kjo gjë na ka ndodhur, pastaj normal që ne qëndruam me një mollë në ditë, sepse s'kishim çfarë të bënim. Tani do t'ju ofrojmë disa ide për të rinovuar garderoben tuaj, meqense stina e verës po afron dhe në fakt cilësia dhe stili kanë vetëm një emër, Atrativo. Super edhe kjo veshje. Më lejo të them që është një super veshje, super stil. Një vajzë e cila me retorikën e saj dhe me qëllimin e saj për të bërë prokurore ka bërë për vetë ambasadorin e BE-s Luigi Soreka në një takim që është bërë me të rinjt nëpërmet. Një ndër pyetjet e tij ishte se si e shikon veten pas 15 vitesh, ndërkohë që përgjigjja ime ishte që do të jem një prokurore dhe do të kontribuoj dhe do të jap kontributin tim në forcimin e drejtësisë në vend. Një çift në fakt që janë të dashuruar, por kanë edhe një dashuri tjetër. Bëhet fjalë për një vlog. Ato kanë hapur një vlog ku tregojnë historitë e tyre, për dëshmërinë e tyre dhe patjetër për modën. Kush është më xhelozi? Po. Është pak më i butë, ëh? Është zbutur pak. Është zbutur, është zbutur, nëse në fillim ka qenë më keq. Ka qenë keq Ardit, ëh? Po, po. Po, po. Keq. Ana Dibra, një çofi në OBB të martuar. Ja, vaksin a bune. Kush ka thënë i pari të dua? Unë kam thënë? Po ti ke thënë, unë kam thënë. Se mban mend? Jo, se mban mend. Unë kam thënë, ha. Një 20 vjeçare e cila në fakt jeton me 28 qenë. Vetëm ata që mbajnë qenë e dinë çka është me ta ofendu qenë. Unë për veti dikush me më ofendu mu nuk e ma qatë serioze.
Amo për deri sa ma shonë që janë të kom për një me pikdok të dhe bona me e nërvot me ta.